vine Lir e sovran. Gjithë shikues të emisionit Një Kafe me Lapin, gjindem pikrisht në shesh 28 nëntori, dita në fakt e flamurit, ku kem gjithandej fest, gjithandej po festohet aty ku flitet Shqip. Po për herë të parë në Tiranë është mbajt realisht parada shqiptarisë, cilën Erjon Velia ka sjell nga New York, ku është mbajt atje, për herë të parë u mbajt domon në Tiranë për 111 vjetorin e shpallës së pavarësisë së Shqipërisë. Kështu t'i ndjekim disa sekuenca se çfarë ka ndodhur gjatë ditës në Tiranë, pastaj kthehemi tek ne kështu edhe shohim çfarë po thonë qytetarët për 28 nëntor. Prej nga ju kemi? Prej Prishtinës. Prej Prishtinës. 28 nëntori, ditë feste, shqiptarë po festojnë gjithandej, realisht, që ju kështë thonë për 28 nëntorë? O, ju kështë thonë gjithat mirat, e shëndet, e suksese, e menqëri matë madhe, e me mendu pak ma tepër për të ardhmen tonë matë mirë, e mos me marë vendime të shpejta, e kokë forte, e sidomos për disa njerës që vendosin për fatin e këti shtetit. Me mendu mirë, që edhe zonjen pak. Bashkëshorten, një pyetje e kom, a i një dalë bashkë, atë ka qitë bashkëshortja ty në shesh, apo? A i këmish më ja qëllu. Sigurët bashkëshortja. Kemi dalë bashkë, kemi dalë pak me pa atmosferën si është, për ndryshe në jetojmë edhe në Suedi edhe këto, edhe qëllum për këtë fest, kisha dhonë edhe unë një mesaj, me mëndu mirë, se që ka po flasim, me mëndu mirë, mos me kriju përçamje, mos me kriju përçamje në familje, për çka që politike, mos me kriju përçamje në shoshni, sepse çdo gjë reflektohet në shtetë. Të mësohemi, ta respektojmë, edhe ta zhvillojmë demokracinë, ashtu si duhet, tu e respektu mendimin e tjetrit, po asniherë pa e sulmu një tjetrin në emën demokracisë. Demokracia nuk nënkupton me sulmu dikjen, kritika o diçka tjetër, ndërsa sulmi është diçka tjetër. Prandaj ta ruajmë njëri tjetrin me fjalë të mira, me mendime të mira dhe me një vizion për të ardhmen, më tepër dashni ndaj njëri tjetrit. Gjithë kjo mesazh fakt mendon se na mungon dashnia e shqiptarëve, mungon mes njëri tjetrit apo na duhemi vetëm kur jemi jashtë? Jo, unë mendoj neve na duhemi, por nuk e kemi kuptu mirë rolin e partive politike, rolin e përcaktimeve tona politike, edhe i marim shumë personale afër zemrës, edhe nuk mendojmë se si reflektohen ajo të afërmit tonë, të njerëzit afërt, sepse është pluralizëm, është mirë që jemi shumë parti politike, por nuk është mirë me usulmu në emën të demokracisë. Demokracia nënkupton të drejtën, po edhe obligimin ndaj njëri tjetrit. A e du me thonë dashni e respekt për njëri tjetrit. Edhe për dashnive që përshtoj një sen që po më mërmendja, gjendja sociale e vështirë,
edhe dashnin pak, ja hup rolin dashni se njerëzit kthehen pak ka ushtë, ka jeta, se për ndëgjojmë na pensionistat e shtresën e varfën, që s'ja dalin për i ditës në ditë, që i kanë 2-3 euro në ditë, mesatarisht, po shtirë me kërku për i të më në dashni, po këta tjerë që mujnë me dhonë dashni, me dhonë sa më tërë, për si dhe mos ndajtë varfën dhe. Shpresoj realisht ndryshoj, jenë thotë që jetoni edhe në Suedi, si festohet 28 ndori në Suedi, ka ish nëj flamur të kuqa jo? Ishim jo flamur atë kuqë nuk ka, po ishim të qëtasht të i bisedu pikrisht se në 17-15 vitet e fundit ka njës kjo atmosferë festive, kështu në Prishtinë, e për jashta kemi pa shumë atmosferë festive me këto zbukurime, me sene, kemi thonë gjithmonë, o me shpresë që... A vjen dita, shojmë edhe në Prishtinë atmosferë, kjo ka qenë një andre jo, në? Po saj përket asaj ka flamujt kush, po në meset ku jetojnë dhe vekurin shqiptartë, bile edhe në për balkonet të shtëpive, në më thonë edhe në për shoqata, edhe në për shoshni të ndryshme ku mblidhen dhe festohet jashtë zakoni shumë. Bile ndoshta edhe ma shumë se këtu, a besoni, se njerëzit kanë organizu, jënë përgatit për 28 nëndorin, po sidomos për festën e flamurit. Në më thonë ka organizimet. Urim e festa, e gëzofshi, me tërat mirat. A keni dalë me festu sot? O, keni dalë me festu pak. Në Tirana, a keni festu ndë njëra jo? Ja, si mi konë Tirana, vëlla, se sot imi jarë për Gjermunisë, kemi mujtë me shkuar. A po, a diaspore si ima? Diaspore. A na pritni me një janara jo? Mirë se vini, mirë se vini, gjithë jeni të ardhëm. Venin të ndë mund të pusho zemra ka? Po, venit, sekzi. Është hira e parë, në fakt, a ma shumë që e feston që të nëzën 28 nëndori këtu prej? Jo, ma shumë vinë që feston. Gjdo fest vina. Gjdo fest vina. Mi farëm djetë. A, keni prit mu shirëshim u konë ma imbushën, në fakt, me flamurit? Po, pëse që edhe shiju kanë diku, po edhe njës, jëndoj jashtë Prishtines, është e shku edhe në Tiranë, Shqipëri, kështu që... Prej nga të kemi? Prishtines. A me ndët që ne festojnë ma shumë festën e Shqipëris, apo ata kur ne kemi festën tonë? Besoj që ne e festojnë, ne e këna festu gjithë 28 nëntorë, në ditën e flamurit, besoj që ne e festojnë ma shumë, edhe na, edhe shqiptarët e Maqedonisë, edhe Molit Zi, të më thonë festën e 7.000 shkutë të ka shumë të ma. Pra bjën shi, sëmë po dalë, më knatë, sa më e bëtë, që i kjo është? Fakt, 28 nëntorë, a me ndonë që ne e festojnë festën e Shqipërisë, realisht, ma shumë ne, të Kosovës, apo Shqipnia kur ne e kemë shtatumet shkurt? Bile ke shullës të e menu këtë sen. Na e festojnë ama shumë. Pse? Zdi, na ka metë. Na e festojnë ama shumë. Ata dhe ju qash. Jemi të letë, ndështë ma... Po, na jemi ma shumë të letë, apo këptale, majna vetën ma shumë se... Së po di, e majna jepën vetës ma shumë. Kosa ne ju qash shumë. Falde... Së që e urime 28 në tori, e gjithve. Thuj tongo dhe te. Thuj tongo. Gjithë shqiptarëve ku janë anën më mbotës, urime 28 nëndorit dita është lirë. E pacim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë.